Metoda e tyre ishte që ata përpara se sa të hiqnin dikën nga skena, ata e akuzonin këtë person si bashkëpunëtor dhe kështu me radhë. Dhe dëshmitarë shtoi që ato të cilët nuk respektonin lëvizjen popullore të Kosovës ishin persona të cilët do të vuanin pasojat përkatëse. Kjo ishte situata dhe kështu ndodhte. Kadri Veseli dhe Hashim Thaçi personalisht janë përfshirë në këto emërime komandantësh. Veseli në këtë rast nuk është jashtë vendi, nuk është jashtë shteti, ai nuk është i shkëputur nga këto ngjarje, por ai është pjesë e vendimit që i ka vendosur këto persona për të mbikëqyrë operacionin e torturës.